Kreu i kshilit qarku të Ervis Moq ka firmon surak pëzullimi nga detyra për dy punoj si të ndaluar nga policia, Bardyl Gjika dhe Kreshnik Mino, drejtori drejturisë administrimi e administrimit dhe mbrojtjes e toku së kshilin qarku të vlorës Bardyl Gjika dhe Kreshnik Mino, dyshojt si nskenua vjedhjën e disa ditve më parë të dy amë të pëve të pronave të bregdetit, konkretisht të fshatit dërmi. Burimet nga policia seruar arruar se dokumentet originale janë kërkuar të vijen në dispozicion të organeve të drecis dhe për të mos usbuluar falsifikimi funksionarit i kshilit të qarkut, kanë sejuar vjedhin e tyre të dokumente janë original, vetëm në këtë zyrë dhe nuk janë administruar nga ASHK.